Për të diskutuar më gjerësisht mbi protestën e djeshme, të ftuar në studio kemi gazetarin tonë Rinaldo Saliani, i cili ka qenë gjatë gjithë pasdites së djeshme në terren, dhe avokatin Andrea Tiklapaj. Mirë se erdhët. Po filloj me ty, avokat, si e patë dorëheqjen e ministrit të brendshëm dje? Për mua është një veprim i durë në kohë i vonuar. Duhet kishë ndodhë direkt pas ngjarjes. Gjithsesi është një veprim i duhur që e ndihmon qetësimin e situatës deri diku, po ndoshta i jep mesazhin në radhët e policisë së shtetit, po dhe në radhët e punojësve të administratës publike, pse jo, që nëse e kalon cakun, atëhere reagimi është i atij që të merr përpara dhe nuk pyet më a je ministër, a je drejtor apo qoftë a je kryeministër. Populli jon ka 30 vite që po vuan një tranzicion të stërgjatur, sepse vetë fjala tranzicion është kalimi nga pika A në pikën B për një kohë të caktuar. Ne nuk po e bëjmë dot këtë kalim. Një tranzicion i cili po kthehet në status quo fatkeqësisht dhe ne nuk po kapim dot ritmin e një zhvillimi normal të një shoqërie në këtë sistem që kemi zgjedhur të jetojmë. Kështu që dorëheqja e tij është një shenjë mirë që qytetarët janë kompaksuar dhe kanë arritur të krijojnë homogjenitet dhe forcë për të detyruar një zyrtar të lartë të shtetit shqiptar, nga më të lartët, me thënë të drejtën, për të tërhequr. Dorëheqja e tij nuk ishte një dorëheqje vullnetare, po ishte një dorëheqje imponuar nga bashkimi i atyre të rinjve që kanë dalë sheshëve dhe rrugëve të Shqipërisë. Rinaldo, protesta e djeshme, edhe pse u dha dorëheqja, ishin thuajse në të njëjtin kohë lajmi për largimin e ministrit brendshëm dhe protesta, sërish ajo vazhdoi me intensitet, por ndryshe nga një ditë më parë, reagimi i policisë ishte krejt i ndryshëm. Po, Esmeralda, protesta vazhdoi edhe pse shumica e atyre që protestonin e morën vesh që ministri brendshëm dha dorëheqjen, që ishte kërkesa kryesore e tyre në protestën e pardjeshme. Por megjithatë kjo nuk ju bëri përshtypje, protesta vijoi sërish me thirrje kundër largimit të qeverisë, me thirrje për drejtësi për 25 vjeçarin e vrarë. Kam përshtypjen që protestuesit diheshin në një pikë që nuk ju interesonte më se çfarë do të ndodhte me ministrin e brendshëm. Kryesisht ishin të rinj, 18 vjeç ose më pak ose më shumë, që donin të gjenin një mënyrë për të shfryr atë inatin e tyre dhe për të shfryr gjitha inatet e tyre, dhe nuk ju bërim asnjë përshtypje largimi i ministrit të brendshëm. Përkundrazi, pasi ministri i brendshëm u mor vesh që kishte dhënë dorëheqjen, aty filloi edhe situata e dhunës, e nxitur edhe nga reagimi i ashpër i policisë, duhet thënë, pasi kanë dalë forcat e ndërhyrjes së shpejtë, janë përdorur makinat e ujit. Ne kemi parë 11 protesta të opozitës që nuk janë përdorur në këtë intensitet makinat e ujit. Nuk kanë dalë kurrë deri në bulevardin Dëshmorët e Kombit forcat e ndërhyrjes së shpejtë në atë mënyrë si çdo lëndje, apo nuk ka patur, le të themi, këtë organizim siç pati dje policia e shtetit në protestat e mëparshme. Si e patë reagimin e djeshëm të protestës dhe përtej përplasjeve, reagimeve dhe kundër reagimeve, një brez 18 deri në 25 vjeç që kanë dalë masivisht dhe ishin ata protagonistët e dy protestave dje dhe pardje? Ne në zhargon jemi ankuar që rinia rikafeve, që kjo rini nuk është interesuar për proceset avancuese të vendit, që kjo rini absenon duke u larguar. Ja ku erdhi momenti që një pjesë e asaj rinie që ka ngelur këtu të reagoj dhe të kërkoj ndryshime reale në vëndin tonë. Unë e shohë si një, është për te i vrasjes kjo, është një klithëm që të rinjt lëshojnë për të mos sikur. është një klithëm që ky brez po nxjerr me të madhe për të thërritur kësaj shoqërie që të mos dorëzohet përfundimisht. Dhe unë e shohë si një akumulim të gjithë pakënaqësive, mungesës punës, mungesës shpresës, mungesës garës, mungesës meritokracisë në Republikën tonë, për të gjetur hapësirë dhe për të pasur mundësi një iri të gjejë vetveten. Në këtë pikë unë e shoh legjitime të gjithën. Ne jemi të ndërgjegjshëm që këtu s'ka garë, jemi të ndërgjegjshëm s'ka meritokraci, s'ka mundësi punësimi, s'ka shpresë. Ne i dimë këto. Edhe në momentin që këto nuk ekzistojnë, dhe në momentin që fjala nuk dëgjohet, se është dhunë dhe të mos e përfiosh dikë, është dhunë e madhe, me thëndrejnë. Ti thuash dikujt
ha, po nuk ke paran xhep për të bler ato që janë në vitrinën e dyqanit. Është dhunësh dhe kjo. Dhunësh dhe ti thuash dikujt që ti nuk do të dëgjohesh edhe pse ti proteston si qytetar. Tani çfarë të bëjë një qytetar i cili proteston me qetësi, nuk dëgjohet, nuk dëgjohet. Ne kemi bërë me qindra protesta, nuk jemi dëgjuar, edhe pse kemi qenë shumë qytetar dhe shumë të rregullt. Edhe për të thënë edhe diçka tjetër që të mos e kriminalizojmë këtë brezin që është çuar në protest, për mua këta janë djemë dhe vajza shkëlqyer me thënë të drejtën sepse kanë kuptuar rëndësinë e momentit. Edhe të mos i shohim si vandal, se këto ndodhi në çdo kryeqytet të Europës, edhe s'kemi pse se shohë ca që janë kompleksuar pse ka ndodhur. Sigurisht jemi kundër dhunës për djegur institucionet, me absolutisht kundër, por të mos i trajtojmë thjerën e dy semaforëve si kur rinia jonë pas ka shkar në vandalizm të jashtëzakonshëm. Nuk ndodhi qameti. Për te, fakti që fa ndodhi dje, më shumë doja të pyesja është kjo, një dritë shpresë, duhet thënë, në atë reagimin, në atë ndërgjegjësimin për të reaguar, pra, ky brez, po reagon. Nuk është si më brezat e tjerë që pas 90-s, reagimi ka qenë shumë i vaket ose... Po tregojnë, këta po... Do të vazhdoj, pra, do të ketë një vazhdimësi në këtë gjë. Kjo që po ndodhë është paradhoma e një zhvillimi i cili duhet ndodhë nga një kategori tjetër qytetarë. Se ne nuk mund të kërkojmë i 18 vjeçarit marë përgjegjësit për të bërë dhe mendimin politik pasaj. Po sigurisht që ata që janë 30, ata që janë 20, po s'ka rëndësi mosha, ata cilët nuk kanë faje në këtë republikë mbisupe. Nuk kanë vjedhë, nuk janë korruptuar, nuk kanë vrarë, nuk kanë prerë, duhet që këtë tërsi reagimi ta përkthejnë në një tërsi mendimi dhe presioni në nivel politik mendimi ndryshe për të imponuar proceset të cilat duhet jenë të pak thyshme. Nuk mund të vazhdojmë më këshu, sepse po shkojmë 2.8 milion banorë, tre qarqe sot që flasim bashkë në Republikë kanë kaluar në popullsi me zhvillim negativ që do të thotë më kam shumë vdekje sesa lindje. Numri i lindjeve është në minimumin historik nga 76.000, 80.000 që ka qenë në vitet 90, ne sot kemi arritur në 25.000 lindje në vit. Numri i të rinjve që e lënë Shqipërinë dhe shkojnë për studime jashtë gjithmonë e më i madh, ndërkohë që gjithmonë shumë deg vetëm në Elbasan u mbyllën këtë vit 11-12 deg studimi, Gjirokastra po harrohet si universitet. Pra ne po shkojmë drejt një zhbërrje e cila është e pakthyeshme nëse ne nuk reagojmë, se ka sa gjëra që zhbëhen në mënyrë përfundimtare nëse nuk e ndërpret hemorragjin. Renaldo, çfarë nuk pam ne dje? Çfarë nuk përtholën dot kamerat? Pse pati një ngurim për t'i lënë mediat për të xhiruar? Në fakt ka patur një përpjekje të policisë së shtetit edhe për të ndaluar punën e medjave. Kolegu jon Ardit Hoxha ishte duke filmuar me telefon, me mobile journalism, kur disa civil kur ishin duke shoqëruar një të ri dhe është shtyrë, është dënuar kolegu jon Ardit Hoxha. Gjithashtu kameramani jon nuk është lejuar që të filmoj nga një zyrtar i lartë i policisë së shtetit. Pati edhe një gazetar i Ora News-it të shoqëruar. Gazetari i Ora News-it Joy Malsia është shoqëruar në komisariat, ndërkohë që ja u ka bërë të qartë forcave ndryshe së shpejtë që ishte gazetar. Pati edhe një inat ndaj medias, duhet të thënë, nga policia. Është hedhur ujë në drejtim të kameramanëve. Kemi qenë aty. Kameramanët ishin, domethënë, kameramanët e televizionave janë gjithmonë mes policisë dhe protestuesve. Në çdo protestë ata nuk janë prekur, as nga policia, as nga protestuesit ka pasur raste sporadike, ndërsa dje ju është hedhur ujë nga makinat e ujit, duke i parë që ata ishin aty. Domethënë, ndoshta ka qenë një reagim i tepruar edhe i policisë ditën e djeshme edhe ndaj medias. Shumica e protestuesve, të paktën siç u tha, ishin 18 vjeç, gjimnazist, maturant. Çfarë kishte diçka tek ata, do të thënë, që nuk përcillet dot nga pamje, ti ke qenë mes tyre? Esmeralda, un kam ndjekur jo shumë, po le të themi kam ndjekur mjaftueshëm protesta sa për ta kuptuar se si është organizuar një turm. Pardje dhe dje un kam parë një inat të brendshëm në turm që nuk e kam parë as tek protestat e teatrit, as tek protestat e opozitës, as tek protestat të tjera që janë organizuar qoftë për Valbonën apo për protestat e studentëve. Ishte një protestë që nuk kishte një drejtues. Thoshte dikush dekin
teori e policisë, gjithë shkonin atje. Më pas thoshte dikush tjetër të ikim te kryeministria. Gjithë shkonin te kryeministria dhe kshu lëvizte. Ishte disa vatra, disa fraksione. Ishte disa vatra. Janë njerëz, janë të rinj që janë të irrituar. E thash, atyre nuk ju bëri më përshtypje dorëheqja e Sander Leshajt, edhe sikur të ndodhte një gjë tjetër, atyre nuk do t'ju bëjmë më përshtypje sepse ata kanë gjetur një mënyrë për të shfryrë inatin e tyre. Dje pam shumë forca policie që dolën me një herë, kishin marrë dhe masa të jashtëzakonshme, duke ditur që edhe turma që do ishte, nuk do ishte në ato për masa sa që mund të ishte një turma organizuar nga një parti politike, ta themi. Pse pati gjitha të mobilizim, gjitha të reagim, sepse, a e nëzitja jo edhe më keqë agresivitetin e të rinjve? Sepse, shiko, protestat pa organizator, pa subjekte konkrete, janë protestat të cilat mund të përshkallëzohen në mënyrë të paimagjinueshme. Pse? Sepse aty nuk ka një subjekt përgjegjës i cili mban përgjegjësi të drejtë për drejtë politike, ligjore. Aty përgjegjësia shpërndahet në mënyrë proporcionale për të gjithë ata që marrin pjesë dhe keni parasysh njeriu është një qenie emotive e cila në momentin që ndjen se ka shok në krah, merr guxim, merr forcë. Dhe në momentin që ndjen që përgjegjësia është e ndarë, sigurisht që shtrëngon radhët. Në këtë kuptim, policia e shtetit dhe punojësit e specializuar pra saj, po dhe ata të cilët janë drejtues politik, janë të qartë që kjo nuk është një protestë e zakonshme. Dhe këtë po e tregon nga ora në orë, sepse unë gjykoj që jeta ishte limiti, jeta është limiti. Dhe është një limit që u ka përcyer. Sigurisht që ne edhim që këtu është vjedhur, ne edhim që këtu janë tendera korruptiv, ne edhim që këtu ka abuzim në institucione, por ndoshta kjo nuk ka qenë mjaftueshëm për të ngritur dhe për të ngacmuar revoltën e çdo kategorie qytetarëve dhe sidomos e kësaj grup moshe, Tani ky limit u kalua. Dhe un do thosha edhe diçka tjetër. Kjo kategori moshe, pra ky spektër moshe, është një spektër i cili në përditshmërinë e vet është dhe nën frustrimin e këtyre institucioneve, qoftë policisë së shtetit, me shoqërime, verifikime, ndërkohë këta ndjejnë presionin e shtetit në përditshmëri, qoftë për dy cigare ashtazëm, nuk është gabim kjo që bën policia, por këta ndjejnë presionin, nga ana tjetër nuk ndjejnë dorën e shtetit për shërbimet, për mundësitë, për ofertat, për garën, për universitetin, për punësimin, për të konkuruar për në një punë publike ose për të marrë atë që meriton në një aktivitet privat. Kështu që këta ndjejnë dhunën në përditshmëri, se e thash, dhuna nuk është vetëm dru, dhuna është dhe mungesë mundësie, dhuna është dhe mos dëgjim. Dhe nga ana tjetër, nuk u ofrohet asnjë gjë në këmbim. Dua një koment tuaj për vrasjen e 25 vjeçarit. Si e pat me informacionin që kanë dalë deri tani, si ishte reagimi pas vrasjes? Unë mendoj që është një nga ngjarjet më të rënda të tranzicionit shqiptar, sepse nuk është njësoj të vrasë krimi me të humbasësh jetën nga uniforma apo nga struktura shtetërore. Është shumë e rëndë, sepse ne i kemi deleguar monopolin e dhunës policisë shtetit. Me vullnetin ton, i kemi thënë që ti ke drejt të përdosh dhe dhunën, për aq kohë sa ti, ky instrument të duhet për të na garantuar ne pronën, shëndetin, jetën, e me radhë e me radhë. Në këtë drejtim, unë gjykoj që është një ngjarje shumë e rëndë. Mendoj që nga ana e SHÇB-s, Shërbimi për Çështjet e Brendshme dhe Ankesave në Policinë e Shtetit, u nxitua pak ditën e parë për të bërë dhe një klasifikimi më i njëhershëm për veprën penale që kishte bënë me tejkalim të kufive të mbrojtjes nevojshme, që është një vepër penale që praktikisht nuk bën burg, duke ardhe gjitha në kundështim dhe me rrethanat e ngjarjes, sepse djali është vrarë nga pas dhe revolta është dhe për këtë, që njeri që është vrarë nga pas. Ne kemi parë skena dhe është normale të ndodhin që dhe kriminelet më të rrezikshëm shoqërohen me eskorta të mëdha policore për të mos ndodhur gjë në momentin që shteti i çon në gjykatë ose i çon për vende të caktuara. Në momentin që shteti paraqitet në vend ngjarje, çfarëdo krimi të kenë ndodhur, çdo qytetar duhet të ndihet i sigurt dhe ai që ka bërë krimin. Është shumë e rëndësishme kjo. Po erdhi shteti në vend ngjarje, pra po u paraqit shteti, ti duhet të kesh garancinë që je në mbrojtjen e autoritetit shtetëror, që jeta s'diskutohet që duhet jetë e ruajtur.
po dhe, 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 dhe të drejtat e tua, procedurale, jo më jeta. Kështu që kjo është revolta, kjo është revolta. Drejtimi i Ministrisë Brendshme nga Sander Leshaj. Dje ka pasur shumë komente, shumë aludime, kanë akuzuar se policia është kthyer në të dhunshme edhe më shumë gjatë drejtimit të ti. Po diskutonim dje, Esmeralda, në momentet e fillimit të protestës me disa kolegë, se çfarë ministri ishte Sander Leshaj, dhe Sander Leshaj nuk ka qenë një ministër i mirë për gazetarët. Ai ka patur eskortën më të madhe që ka patur ndonjëherë një ministër i brendshëm, ka patur 4 truproja, të cilët nuk të linin të afrohesh nëse do të doje të merrni një prononcim nga ministri i brendshëm. Ka qenë një ministër i brendshëm arrogant që solli një frym arogance në policinë e shtetit edhe në institucionet shqiptare. Ka qenë një ministër që për shumë çështje të rëndësishme ai nuk ka reaguar, qoftë çështja e teatrit apo çështjet e tjera të dhunës. Ka qenë një ministër që për 11 protesta arresht e ka mbushur Tiranën me gaz lotësjellës kur kishte edhe mënyra të tjera për të reaguar, kështu që kështu do të mbahet mend ministri Leshaj. Do t'i lapaj? Un mendoj që është shumë e rëndësishme që të kuptojmë që post i ministrit është post politik, nuk është post ushtarak. Dhe kjo është arsyeja që edhe ministrin në doktrinë dhe ministri i mbrojtjes vihet një funksionar politik dhe jo një ushtarak, për të pas refleksionin, qetësinë, maturinë e duhur për të sjellë karshi qytetarëve, po dhe forcave të vendeve të tjera, për të mos çuar në konflikt. Ne morëm një ushtarak i cili si generala, si gradën që ka pas, mund të jetë i shkëlqyer, unë nuk e njoh, por si funksionar politik i një ministrie të rëndësishme, ndoshta për stabilitetin e vendit ministria më e rëndësishme, ishte një funksionar në gjykimin tim i dobët. I dobët. Një ushtarak është stërvitur për të vrarë atë që ka përballë. Nuk duhet të ndodhte kjo që një ushtarak të vihej përballë protestuesve, të vihej në kohë një ministri i brendshëm në kohën që në vend ka patur protesta të mëdha. Ai e shihte protestuesit si njerëz që i kishte kundërshtar dhe objektive. Nuk i shihte protestuesit ose nuk i ka parë deri më tani si njerëz që duhet i qetësoj, ka pasur si një ka si njerëz që duhet i luftoj. Kujtohet teatri kombëtar, domethënë kjo ishte për mua ka qenë gjitha një gjë që ne e kemi pas paralajmëruar, e flisim me njëri tjetrin që kjo do ndodhë një ditë. Kjo fatkeqësi. Un kjo ka shpëtuar për të ndodhur te teatri kombëtar me milimetra. Robert Budini si zhvendosur armë automatike në kokë. Në kokë drejt për drejt. Dhe ka ndodhur pa i momentesh, se emotivësh dhe polici, momentesh e keq që ndodhi në moment. Dhe ky djali që e bëri këtë. Dhe s'mbante më as Budina, dhe ajo shfaq duke qenë. Po jo, se unë kam qenë dëshmitar i Budinës, ja ka vendosur në kokë dhe ka shpëtuar historia aty për milimetra, për sekonda. Dhe ky djali që bëri këtë veprën, ky polici, unë nuk besoj kurrë që ai ishte nisur për ta bërë atë. Po të merr momenti, më kupton? Sepse kjo është fryma që është përcjellur në institucion dhe kjo është fatkeqësia. Policia nuk e ka kobure në brez, as ushtria nuk e ka armën për ta përdorur karshi qytetarëve të vetë. E ka atë si mjet presioni ndaj keqbërësve, edhe ka si mjet për të mbrojtur jetën e qytetarëve dhe veten kur ajo realisht rrezikohet. Kaq e thjeshtë. I falenderoj shumë që ishit me ne.